Për kujtim për Marinë e Betanisë, dhe duke qenë në Betani, në shtëpinë e Lebrozit Simon, ndërsa a i rinte në tyezë, erdi një grua që kishte një kuti alabastri me vaj parfumi shumë të quar. Dhe ajo frenoi kutinë dhe i adepi mbi kokë, dhe kishte disa që u zemëruan me veten e tyre dhe thoshin, pse ishte ky kot vaj. Sepse mund të shitej për më shumë se 300 denare dhe të u jepej të varfërve. Dhe ata murmuritën kundër saj, dhe Jezus i tha, lëreni të qetër, pse po e beznisni. Ajo më ka bërë një vepër të mirë, sepse të varfërit i keni gjithmonë me vete dhe mund të u bëni mirë kur të doni, por ti nuk me ke gjithmonë. Ajo bëri atë që mundi, edhi paraprakisht për të vajosur trupin tim për varim. Me të vërtetë po ju them se kudo që të predikohet ky ungjill në mbarë botën, do të flitet edhe për atë që ajo bëri në kujtim të saj. Më adhë kë 14:39. E të mja e zë u kërë i sëhër të i shpëton. E ajo do të lindë një djelë dhe ti do të i vëshem rinje e zëusër, sepse a i do të shpëtojë popullin e ti nga mëkatet e tyre. Më atë e unje, rinje, sepse përëndia e deshi atë botën. Sa da birin e ti të vetëm lindurin, që kushtu që beson në të të mos humbasër, por të ketë jetë të përjeqme. Gëri o në i tre, një gjashtë, Jezus i ta, unë jam uda, e vërteta dhe jeta. Askush nuk vjen tek ati përveç se në përmjet meje. Gëri o në i 14:6. Asë në asnjë tjetër nuk ka shpëtim, sepse nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell që u është dhënë njerëzve dhe me anë të cilit duhet të shpëtohemi. Bëre për atë 4:1-2. Sepse unë ju dashë para se gjithash atë që mora edhe unë, se si Krishti vdiq për mëkatet tona si pas shpimeve, dhe që u varos dhe urin gjallë të tretën ditë si pas shkrimeve, një kë orë i në të asëve e 15:3-4. Në të cilin kemi shpengimin me anë të gjakut të ti, faljen e mëkateve, si pas pasurisë së hirit të ti, Efesianëve 1:7. Të anë e ka atë e rëtë e bë e rëtë e të aqë e dëuhë e të të akë u për të ojëmë e për në otë e së i së hëtë, një zë otë i të e dë o së haumë e. Jetë e për gjithshme në që i e lëmë e të, sepse përëndia e deshi atë botën, sa da birin e ti të vetëm i ngurin. Të kushtu që beson në të të mos humbasë, por të ketë jetë të përjeqme. Gëri o në i tre, një gjashtë, në një e një e të e më e kë u për të imë. Vjëdë si vjen vetëm për të vjëdhu, dhare dhe shkateruar. Unë kam adur që ata të kene jetë dhe ta kene më me bolët. Gëri o në i djetë, djetë. Pavarësisht kësaj, shumë njerëz në ukë për erëja e të onë i në një jetë të ukë të i më të arë e dëha e në ukë janë të sigur të nëse kanë jetë të përjetëshme së e përsa e. 2. Në një erëj u është më kaqë në gë anë atë i dhe a. Për dhe anë dhe a jë në një erëj u është i në dhe a do u dhe në gë asë o të i. Të gjithë kanë mëkatuar, sepse të gjithë kanë mëkatuar dhe nuk e kanë arritur lëpinë e përëndisë.
credință, Roma căve 3:23. Sepse dashuria për pare ashtëve një e qotë keqeje. Njëtë i mëllëtë e utë 6:20. Paga e mëkative ashtë vërde e këja. Sepse paga e mëkatit ashtë vdekja. Roma këve 6:23. Ei dhe lë asë për e cëjtë o në dhëmi lë lë oje e bërdë e këjë e sër, bërdë e këjë e fëjzë i këhe. Dhe si që është të cëktuar një rëzve të vdesin një herë, por pas këti i tykimi, ha e bërdë e në jëve e nëntë i shtatë. Bërdë e këjë a shpirtërore ose e në dhe a rëjë a e përjeqme në gë a zë otë i në fë e rënë. Por të frikësuarit, ju besimtarët dhe të nebelitshmit, dhe vlasësit, dhe kurvarët dhe magjistarët. Dhe i vujtarët dhe të gjithë gënjeshtarët do të kenë pjesën e tyre në liqenin që digjet me zjardës qufur që është vdekja e dytë. Zë po u lë e së a 21:8. Ase në jë e rëngu në dhe ahë e të në gë asë o të i përse hëkë a këtë më katit të të i jëtë që i lë a ashtë zë gëje i dhe hëja e këti për dhe o bëllë e mëjë. Të hëpë e se hë me dojme se e zë gëje i dhe hëja e të janë, fa e jë a punët e mirë dhe hë e sjëngjet e mëjë dhe a. Po dhe ka a vetëm një zëgërje i dhe hërje e në gë a zë otëj. 3. Një e zë u kë dhe i së hëtë i është dhe dhe u gë a e vetëm dhe dhe e jetë që i e lë i të. Një o e së hëtë e dhe e kë lë a dhe atë a e zë otëj i të. Jezus i ta, unë jam u dhe e vërtetë dhe jetë. Askush nuk vjen të gati përveç se në përmjet meje. Gjënjë o në i 14:6. I pa agoha në i dënimin e plote për më katet të ona. Sëpse edhe Krishti ka vuajtu një herë për më katet, i dhejti për të palejtët, që të na qojë të perëndia, i dhare në mish, por i gjëruar nga frima. Një për e të dhe i tre, një tete, në të cilin kemi shpengimin me anë të gjëkut të ti, faljen e më kateve, si pas pasurisës së hirit të ti, Efesianëve 1:7. A i ka apë dhe e të i mëjnë e jetës së përgjithshme. Kush beson në birin ka jetë të përjeqme, dhe kush nuk beson në birin nuk do të shohë jetë, por zemërimi i përëndisë që ndronë mitë. Gjënjë o në i 3:6, sepse paga e mëkatit ashtë vdekja, por durata e përëndisë ashtë jetë e përjeqme në përmjet Jezu Krishtit, Zotit tonë. Roma këve 6:23. Atër, në e dhe uha e të besojme në një e zë uke dhe i së hëtë i në që të shpetohemi. Shpetimi u në i ka ahë i dhe i të përëndisë për mes për e së i më i të në një e zë uke dhe i së hëtë i në. Sepse me anë të hirit jeni të shpetuar në përmjet besimit. Dhe kjo ju nga ju, ashtë durata e përëndisë, jo nga vetëna që të mos mburet një kush. Efesianëve 2:8-9, sepse kush në që do të të rase e mrin e Zotit do të shpëtohet. Roma këve 10:13. Pëllu të ja e më katarive. Lëllu të e në këtë më e bë e së i më, zë otë i e zë u së,
fa alle e mai na da e da ita suma cha ma da o nai. E da da e fa o yasa e ya ma ma e ka ata a da e da ha e ka e da ka o ya fa alle ya e yo. Fa alle e mai na da e da ita pa ba da e ka ya e na. Pa da da i mai na da ha e da i na ga ya ala la ya e na cha ta pa a ga u na i pa ta ga ya i ta ha a ma ka ta te mai ya. Ta e ba e sa o ya sa i sa o ta i da ha e shpati ta ni ni ma. Pa da a na o ya gu ra ta ta u a ya ta ya ta sa pa jip shme da ha e ya u ta go ra so ya ta. Mana da i ha ma o na i ta, i binda ta ga ya i ta ha a u na da ha i ma e ta ta u a ya a da ha e ta ya e ma i i kan sham na pa a ma ya e na ta u a ya. A ma i na. Asa ka e ba e sa i ma na ya e sa u ka da i sa ha ta i na. Ya uka ana da o da ha u ra ka e sa ha ta u ta ana i ka e na i ya ta ta par ya ta shme ma e za o ta i na. De tu aš da bu ne ti i a ti i cha ma da goi, cha kushlu cha shet bidin da beson na ta. Ta ke ta ya ta ta par ya shme, de una do ta nin chao ata na bita ne fulmit. Gaya o na i jashta katar zero. Ta gaya i ta ha a ma ka te ta u a ya a ya na pa a ga u a da da ha e fa a la u ra. E ka a la u a da a e ta a sa ha ma e a da da ha ma ya. Por ku, ma si o froi ni a tu yin par ma ka te par ye ta u u na ta di a ta ne per en di sa ha e ba na e na ya ba e di e ta yun ba di e ta. Ta e na i nia ka ra i ya i ma i da i na para si ta e sa o ta i ta. Aș ta fa i la la i ma i ni ya ta sa e na da e ta ra e. Randai, na se di kush aș ta na ki shtin, ai aș ta nia ki e sa e re, ce da te vieta ka na ka luar, ya. Tar ti tar ce da ti ya na ba da ta re ya. Nuka o rei na ta asa va e pesa, nia shtata. Vare famia e za o ta i ta. Porta dita ature cha e planuan, u da pushteta bahen vita perendisa, ede ature cha besoina na emnin e ti. Pari o rei nia, nia du. Una te mai da ana uka yana manura parna eta shpatuar, pa ora prova apa ofa da uta ishpati mitona. Sepse ne jemi vepra e ti, e ki juar na kishtin Jezus par vepra ta mira. Ta cila perendia i ka caktuar ma pare qa neta e cim na to. Efesia në vebi, një zero. Za ota i jo u bekopta.